Takohemi me zotin Stefan për të folur për vlerat e qumshtit të bletës dhe se si ne mund ta përdorim, mund ta konsumojmë dhe çfarë vetish do të ketë, si mund ta mbrojmë shëndetin tonë me pak fjalë. Mirëmëngjes zoti Stefan. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në dyqanin La Vitrine des Abeilles. Atëherë, radhën e parë folëm për një prej produkteve të kosherës, që ishte propolis, ndërsa tani dhe prandaj dhe po e bëjmë këtë emision këtu në këtë dyqan, do të flasim për produktin më të rëndësishëm që ka kosherja, që është qumshi i bletës, i cili nga vetë rëndësia që ka dhe nga cilësitë që ka, duhet të mbahet gjithmonë në frigorifer. Prandaj dhe këtu jemi pranë vendit ku e kemi të ruajtur për ta komercializuar tek publiku. Si një shtëpizë e bukur, shumë interesante për të ruajtur një produkt me shumë vlera ushqyese. Për sa i takon vlerave ushqyese, të gjithë produktet e kosherës kanë vlera të jashtëzakonshme ushqyese. Por qumshi i bletës është ai, si thuash, produkti magjik që ka kosherja e bletës. Dhe për këtë njerëzit janë ndërgjegjësuar për këto vlerat të qumshit bletës që në lashtësi. Dhe mjafton të shikosh jetën brenda kosherës për të kuptuar që ky produkt ka diçka të veçantë. Kjo lidhet me si thuash, cilësitë që ka mbretëresha e kosherës, e cila ushqet ekskluzivisht me qumësh blete. Ka një armatë të tërë mbletësh punëtore, të cilat e trajtojnë, i sjellin ushqimin, e mirëmbajnë, e kanë tamam mbretëreshën e tyre, sepse ajo është, si thuash, elementi kryesor në përbërjen, në kompozimin e një koshere. Dhe kur shikon cilësitë e mbretëreshës, aty kupton që nuk mund të jetë gjë tjetër veç se fal ushqimit me të cilët ajo ushqehet. Pra, mbretëresha në trup është 4 deri 5 herë më e madhe se bletët punëtore. Gjatë gjithë jetës saj i reziston shumë më mirë gjithë sulmeve të natyrës, agresorëve të natyrës, gjithë kushteve atmosferike në krahasim me bletët punëtore. Dhe përveç asaj jeton 40 herë më gjatë se sa bletët. Pra një blet e cila në fillimet e saj ka qenë një larve e zakonshme si gjithë të tjerat, fal trajtimit me qumësh blete, ka një përmirësim të jashtëzakonshëm në jetën e saj dhe në jetëgjatësinë e saj. Dhe këtu ka lindur gjithmonë pyetja që ky duhet të jetë një produkt shumë i veçantë. Pastaj më mbrapa gjithë shkencëtarët, gjithë mjekësia i është përkushtuar këtij produkti dhe kanë parë vërtet gjithë elementet që përbëjnë këtë produkt dhe që japin këto rezultate kaq impresionante. Ju ndërkohë këtu keni 3 lloje produkte shohun tek ky kënd, tek frigoriferi, sepse kërkojnë këto lloj kushtesh. A mund të marrim me radhë secilin prej tyre se si përdoren dhe çfarë rëndësie kanë për trupin ton? Atëre, këtu në frigorifer kemi futur si thuash qumshin e bletës bio, i cili duhet mbajtur patjetër në kushte temperature nga 2 deri në 5 gradë. Dhe këtu kemi, të më falni, kemi në formatin 20 gram, në formatin 100 gram, dhe një produkt tjetër që është Royal Sea, i cili është në një tubet dhe që ka një mënyrë tjetër të përdorimit të qumshit bletës. Por jemi këtu tek qumshi bletës bio, i cili, atëherë unë po bëj një demonstrim të vogël se si mund të përdoret. I cili është tamam në një formë gelatinoze, dhe latinët i quajnë pelte mbretërore, qumshin e bletës, nga forma që ka në formë pelte. Dhe përdorimi është në këtë mënyrë me bishnelus ose me një shkop të tillë. Kjo është masa 1 gram që vjet poshtë gjuhës
mbahet rreth 1 minutë poshtë gjuhës. Aty janë receptorët e enëve të gjakut më të ndjeshëm që e kalojnë direkt këto vlera i kalojnë direkt në gjak, që qarkullojnë pastaj në të gjithë trupin. Dhe kjo është mënyra më bio për përdorimin e qumshit të bletës. Përveç kësaj, kemi dhe një mënyrë tjetër. Tani, problemi i përdorimit të qumshit të bletës është një herë në ditë, në mëngjes esëll. Dhe ky produkti bio është nga më të përdorurit dhe më efikas, por është çik i afët, dhe sidomos te fëmijët, dhe përsa i takon përdorimit të fëmijët, duhet patjetër të jetë mbi 6 vjeç. Ky vlerat e qumshit bletës janë antiseptike, janë për imunitetin, për energji, për forcë. Të mos harrojmë që në përbërje të qumshit bletës ka vitamin B2, B3, B5, elemente energjetik shumë të domosdoshëm për të rritur energjinë trupore, kur jemi të lodhur, kur jemi të pamundur, nëpërmjet qumshit bletës marrim një energji të re. Po kështu ka përbërje zinku. Zinku influencon shumë në gjithë trajtimin e lëkurës, të jep një rigjenerim të lëkurës dhe një përthëritje të heq ato efektet e moshës, po kështu influencon shumë në kockat, në strukturën kockore, të eliminon dhimbjet, të shton fuqinë fizike, po kështu psikologjike, të jep një ridimension të ri për të filluar ditën në një humor të ri dhe me energji të reja. Gjithashtu ka dhe një efekt antimosh, që duke të rigjeneruar lëkurën, të dhënë një energji fizike të madhe, më freski dhe je vërtet në një formë shumë të mirë. Gjithmonë njerëzit që trajtohen me qumshit bletën në mënyrë periodike janë në një formë të mirë. Një gjë duhet pasur parasysh, qumshi i bletës nuk është një ilaç që përdoret në kohën kur je smur. Kjo përdoret kur nuk je smur. Do thënë, pikërisht për të evituar që të biesh në depresion, që të biesh në një gjendje lodhje, një gjendje të mposhtur nga sëmundja, duhet marrë qumshi i bletës për të parandaluar gjithë lloj stresi. Ka një periudhë, një afat të caktuar në të cilën ne duhet kemi parasysh për përdorimin e qumshit të bletës? Po, patjetër. Atëherë, përdorimi i qumshit të bletës dhe në përgjithësi të gjithë këtyre stimulantëve të trupit, të formës trupore, janë në periodat e ndërimit të stinëve. Kjo qumshi i bletës përdoret në muajt tetor-nëntor, para fillimit të të ftohtë, dhe pastaj në pranverë, mbasi kemi kaluar periudhën e të ftohtit, për të riekuilibruar prap formën trupore, dhe kështu me këtë cikël 2 herë në vit, nga një muaj, kjo është doza normale, një muaj duhet të përdoret qumshi i bletës për të krijuar atë formën që duhet. Pra për të rritur imunitetin, për t'i dhënë energji trupit, për t'i dhënë më shumë, le themi më shumë rendiment. Si fizik ashtu dhe intelektual. Lufton stresin, jep vitalitet, trupi i gjithë ka një vitalitet, po kështu ndikon tek lëkura, tek pamja, tek antimosha, do të thënë heq gjithë ato efektet e vjetërsimit të trupit dhe të lëkurës. Pra na bën të dukemi më të rinj, kështu që ka dhe këtë anë shumë të mirë, përveç se për shëndetin së brendshëm, organizmit i bën punë shumë të mirë. Për imunitetin veçanërisht është ajo që unë mendoj që duhet këmbgulur akoma dhe më tepër në këto produkte, në përdorimin e këtyre produkteve, duke marrë parasysh periudhat e vështira në të cilat ne ndodhemi dhe forcimi i imunitetit është ajo çka ne synojmë. Ky ishte në ambalazh të vogël 20 gram. 20 gram. Është si thua doza mjaftueshme për gjithë muajin? Për një person gjithë muajin, po. Dhe duhet ruajtur vetëm në frigorifer. Në frigorifer, po. Ndërsa këtu kemi një produkt tjetër dhe ky me qumësh blete, por siç e shikoni edhe nga forma, është një formë e veçantë
në formë tubeti, do ta hapim dhe do shikojmë që përveç formës që kanë në formë tubeti, ku është si një termos që e mban temperaturën brenda, ka dhe një dozus ku duke shtypur një herë të del doza 1 gram vetë dhe mund ta drejtosh drejt poshtë gjuhës dhe ta hedhësh direkt. Kjo është shumë praktike, sidomos në përdorimin e fëmijëve, sepse ata kanë më praktike këtë për që ta marrin me lugë, kanë, do thënë se që kanë masa është më fikse. Masa është më fikse, më e dozuar dhe krijon një lloj mundësie më të pranueshme për fëmijët që ta marrin dorë. Përveç kësaj, kjo epruvet mund të mbahet jashtë frigoriferit deri 7 ditë. Pra kur dalim një weekend me familjen jashtë shtëpisë, mund ta kemi me vete dhe e ndjekim, nuk e ndalojmë kurrën gjatë kohës që kemi dalë në lëvizje me familjen. Atëherë, përveç kësaj, Famille Marie, që është shoqëria franceze që është lider në këtë fushë, ka nxjerrë dhe një prodhim tjetër për përdorimin e qumshit të bletës, i cili gjithmonë duke dashur, atëherë po e marrim, kemi prodhimin Tonimel Express Bio. Dhe do shikojmë që ky është një përdorim në formë ampule. Dhe do shikojmë që janë ampula shumë të veçanta dhe shumë praktike për të përdorur gjithmonë duke pas parasysh dhe fëmijët, po edhe pse jo dhe të rriturit, të cilët me këtë lloj ampule e kanë shumë praktike përdorimin e përmbajtjes që ndodhet në këtë ampulë. Sepse janë ampula të veçanta ku me këto pipat plastike, paka shumë si lëndjet e frutave që janë në kartona, futet, çpohet me këto pipën plastike, edhe pijet një etil, është një dozë që merret në ditë. Dhe kjo është shumë e mirë sepse përveç se ka qumësh blete në vlerën në masën 1500 mg, që është tamam masa e nevojshme ditore që duhet për qumshin e bletës, përveç kësaj ka dhe propolis, ka dhe vitaminat të tjera shtesë që e bën këtë përmbajtje shumë më të vlefshme edhe se vetë qumshi i bletës që ndodhet në gjendje natyrale, është më e pasur. Po shija në fakt që kishte edhe vitaminën C të theksuar në paketim, kështu që është një nga vitaminat më të rëndësishme e gjejmë te ky ambalazh. Dhe mos ka dhe propolis, do të thonë imagjinoj dy antioksidant shumë të vlefshëm dhe shumë të çmuar për trupin e njerëzit. Atëherë, një produkt tjetër, po në përdorim të qumshit të bletës, është edhe një formulë eliksiri i bletëricit, që ka bërë gjithmonë Famille Marie, edhe ky në formë ampule, dhe këtu ka qumësh blete të përzier me mjalt nga 54 lloj bimësh. Do thënë të gjitha vlerat e mjaltit të cilat dihen, të shoqëruara dhe me qumësh blete, po kështu dhe me polen dhe me propolis, janë në një ampullë të vetme. Edhe kjo mund të përdoret, tani të gjitha këto merret vetëm në një formë, jo të tëra së bashku. Ose ta marrësh në formën bio, ose merr në formën e pruvetës, ose në formën e këtyre ampullave, të cilat janë ose Tonimel, ose eliksir i apikultorit, ose i bletaricit. Zoti Stefan, duhet ketë konsumatori diçka parasysh në momentin që zgjedh që të përdor një produkt të tillë bio, sa i përket efekteve anësore? Atëherë edhe diçka tjetër. Këto janë produkte bio dhe për fat nuk kanë asnjë lloj efekt anësor që mund të shqetësojë përdoruesin, përveç se ndonjë lloj alergjie. Edhe kjo është diçka që konstatohet shumë shpejt edhe në atë rast duhet të ndërpritet. Megjithatë, këshillohet që gjithmonë në çdo përdorim si ilaçesh, si produktesh bio, konsulta me mjekun të jetë e vazhdueshme, kontakti me mjekun të jetë i vazhdueshëm, për të pasur një ecuri sa më të sigurt dhe më efikase. Produkti tjetër thatë është spirulina. Kemi dhe spirulinën. Qumshin e bletës janë përpjekur ta përdorin në disa forma.
duke kombinuar në këtë mënyrë vlerat e një produkti me qumshin e bletës dhe bëjnë dhe më të sigur dhe më efikas produktin, si dhe nga mënyra e përdorimit japin një lloj varieteti në përdorim. Ka persona që i shqetëson marrja me lugë qumshin e bletës bio. Ose i shqetëson kjo e dërguara në gjuhë, e kanë problem. Me ampulat është çik delikate sepse mund të thyet, mund të vriten, sidomos për fëmijët, por me kokra është një mënyrë tjetër që mund për persona të caktuar mund ta përdorin më kollaj. Sidomos kur jetë në lëvizje, kokrat janë vete në zyrë, vete në punë, kokrat janë mënyra e administrimit më e thjeshtë, më praktike e përdorimit të një ilaçi. Atëherë këtu jemi te spirulina. Vlerat e spirulinës tani janë bërë të njohura për gjithë publikun, është një algë nga ujërat e ëmbla të detit Kuq dhe ujërat e ëmbla në rrethinat e detit Kuq dhe kanë vlera të jashtëzakonshme, sidomos dezintoksikuese. Detoksin ndihmojnë shumë për të çliruar gjithë toksinat që mblidhen rreth mëlçisë dhe e pastron në mënyrë shumë efikase mëlçin nga këto toksina. Në këtë mënyrë, shoqëruar me qumshin e bletës, shtohen dhe vlerat imunitare, rigjeneruese, forcuese dhe gjithë efektet e tjera që i ka qumshi i bletës nga përdorimi vet. Shumë faleminderit zoti Stefan. Mësuam edhe sot disa produkte të cilat do të na ndihmojnë të kemi një trup në formë, në kuptimin e organizmit së parit që punon mirë, po edhe pamjen tham e ruajmë më të freskët. Po. Patjetër, dhe këtu në dyqan kemi dhe sektorin e kozmetikës, pikërisht në produkte të kozmetike të cilat janë bërë me bazë qumësh blete, që është në formulën më ideale për të trajtuar sa më mirë fytyrën dhe trupin. Ne do të vim patjetër një takim tjetër për t'i parë me radhë se jemi të gjithë kurioz të dimë edhe të gjithë duam të dukemi më mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit.